Ju informojmë për situatën epidemiologjike në vend në 24 orët e fundit. Nga 862 testime të kryera, janë identifikuar 167 të prekur me virusin SARS-CoV-2, ndërsa 26 janë qytetarët e shëruar. Të prekurit e 24 orëve të fundit janë identifikuar në këto qytete. 88 raste në Tiranë, 11 në Durrës, 9 raste në Lezhë, 8 raste në Elbasan, nga 7 raste në Korçë, Fusharës, 6 raste në Kruaj, 5 në Vlorë, nga 4 raste në Shkodër, Berat, 3 në Gramsh, nga 2 raste në Librazhë, Tepelen, Bulqiz, Kuçov, nga 1 rast në Kurbin, Mirdit, Kamës, Gjirokastër, Dibër, Malsi e Madhe, Memalijaj.